Mirë mëngjesit të dashur shikues, mirë se po takohemi në rubrikën Shneta këtu në emisionin Gjesi, ku si çdo të martë tjetër diskutojmë për tema të ndryshme, sëmundje të ndryshme në fushën e shëndetësisë, por patjetër që për të diagnostikuar këto sëmundje, për të shëruar dhe për të trajtuar duhet së pari diagnostikimi, si procesi i parë. Mirë po, ky kryhet përmes mënyrave të ndryshme, testeve, analizave të ndryshme, madje ka edhe pajisje të avancuara që tash na ofrojnë, ndoshta mund të them imazhe më të hollësishme rreth organeve tona të brendshme dhe përbërjes e strukturës së tyre. Disa prej këtyre pajisjeve janë CT-ja dhe rezonanca magnetike. Ne kemi realizuar një storje në spitalin amerikan, ku kemi bërë dallimin midis këtyre dyjave, më pas do të rikthehemi në studio për të biseduar së bashku me radiologën Arta Kamberi se çka janë këto dhe cilat sëmundje mund t'i diagnostikojmë përmes tyre. Ju ftoj ta ndiqni historinë në vazhdim. Tomografia kompjuterike që njihet si CT dhe imazhet e rezonancës magnetike janë dy pajisje diagnostikuese kyçe në mjekësinë moderne. Këto dy metoda diagnostikuese në spitalin amerikan kryen nga radiolog të ndryshëm. Një ndër pacientët që tash po i nënshtrohet rezonancës magnetike është nën mbikëqyrjen e doktoreshës radiologe Arta Kamberi me neurologun Ideal Hoxhaj. Kjo metodë përdor një fushë magnetike dhe val radio për të prodhuar imazhe të hollësishme të trupit, duke përfshirë edhe organe të brendshme. Rezonanca magnetike prodhon imazhe më të hollësishme dhe më të detajuara të indeve të buta dhe të përbërësve të trupit, duke ofruar një pamje më të hollësishme të strukturës organeve dhe indeve të brendshme. Ndërka CT përdor një kombinim të rrezeve X dhe teknologjisë kompjuterike për të prodhuar imazhe të detajuara të trupit. Dallimi kryesor në mes tyre është në mënyrën se si prodhohen imazhet. CT përdor rreze, ndërka rezonanca magnetike një fushë magnetike dhe val radio. CT ofron imazhe të shkallës gri, të shpejta dhe të sakta, të dobishme për emergjencat dhe për identifikimin e kockave dhe strukturave dense. Por e kthehemi në studio tash për të diskutuar ato që pam në pamjet më herët, pra në studion e përgatitur, ku temë ishte tomografia e kompjuterizuar dhe rezonanca magnetike. Doktoresh, së pari mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi dhe juve, faleminderit për ftesën. Juve vetë se bëni këtë punë çdo ditë, na tregoni se është saktë ajo çka e pam në storje fillimisht dhe më pas ndoshta thellohemi më shumë se cili është dallimi midis këtyre dyjave. Pa tjetër, po deshta paraprakisht të bëj pak historikun e vetë radiologjisë. Ekzaminime e radiologjike kam filluar në shekullin 19, saktësisht në fund të shekullit të 19, pastaj me zbulimin e rrezeve X nga rentgeni, i cili realizoi grafinë e parë. Më pastaj ka ndodhur evolucion i vazhdueshëm në vitet e 50-ta të ekografisë, në vitet e 60-ta të 70-ta për tomografinë kompjuterizuar apo CT-s, siç njihet më termin më thjesht, dhe rezonancës magnetike në vitet e 80-ta. Që atëherë, që viteve çdo vit e më shumë kërkojnë ekzaminime diagnostike që nga për herën e parë që janë kërkuar ekzaminimet radiologjike. Mirpo, paraprakisht të themi të drejtën, çdo herë duhet të konsultohet një mjek paraprakisht që të bëhet diagnostikimi sa më i sakt dhe më i shpejt i smundjes. Patjetër, gjithsesi që ndoshta mund të them që me zhvillimin e hapshëm të pajisjeve teknologjike, kjo kalon patjetër që gjurmë edhe në mjekësi. Madje tash kemi pajisje të tilla si tomografia e kompjuterizuar dhe rezonanca magnetike që na ofrojnë pamje më të detajuara. Për çka përdoren konkretisht këto? Atëherë, tomografia kompjuterizuar apo CT-ja zakonisht është ekzaminim me një kohëzgjatje shumë të shkurtër që ka diku rreth 20 sekonda ose deri në 1 minutë, në varësi nga cili region kërkohet. Është më shumë në aspektin emergjent, nëse vjen paraqitet një pacient me trauma ose me
hemoragji cerebrale, rekomandohet të bëhet ekzaminimi me tomografi të kompjuterizuar, sepse kemi kohën e shkurt të shpejt të procedurës, si dhe kemi shumë informata të sakta rreth ndodhjes që apo ndodhë në organizmin e njeriut. Ndërsa rezonanca magnetike ka, janë dy, normalisht tomografia e kompjuterizuar dhe rezonanca magnetike janë dy fushat të ndryshme fizike, parime të ndryshme fizike, të cilat e përmend edhe cek edhe ti marë që tomografia kompjuterizuar CT-ja punon me rezet X, me rrezatim jonizues, ndërsa rezonanca magnetike me val elektromagnetike. Ndërkaq, cilët pacient duhet i kryen këto ekzaminime? Normalisht të gjithë pacientët që kanë indikacion klinik duhen të bëhen ekzaminime përkatëse radiologjike. Mirë po, pikë pari, para se të kërkoj pacienti një ekzaminim radiologjik tek radiologu, duhet të shkoj tek një mjek familjar ose një specialist. Pastaj specialisti e vlerëson, bën vlerësimin i detajuar klinik dhe rekomandon ekzaminimin përkatës. Ne në Spitalin Amerikan kemi gjithë gamën e ekzaminimeve radiologjike. Ndërkaq, për pas kësaj që e përmendëm pak më herët, faktit që ndoshta valët elektromagnetike në këtë rast dhe rrezet X janë ajo që e dallojnë, mirë po a ka diçka tjetër që e dallon CT-n dhe rezonancën magnetike? Po, normalisht rezonanca magnetike dihet që është më e mirë për indet e buta. Realisht trupi i njeriu më shumë përbëhet nga indet e buta dhe mund të themi saktësisht që rezonanca magnetike është shumë e mirë të ndajmë sipas sistemeve, sistemin nervor i cili është rezonanca e kokës. Zakonisht rekomandohet, domethënë çdo ndryshim në tru vrehet përmes rezonancës magnetike. Mund të themi edhe te grupi të sëmundjeve të ndryshme siç janë tumorët, grupi i infeksioneve, po ashtu edhe një grup që duhet cek është grupi i iskemive apo infarteve të kokës, të cilën e ka këtë avantazh rezonanca magnetike që mund ta kap sëmundjet në orat e para fillimet të sëmundjes, ndërsa duhet të shkoj 48 orë për të vrejt ndryshimet në tomografinë e kompjuterizuar, kështu që sa më shpejt të kapet diagnostikimi bëhet me rezonancë magnetike të infarti, edhe atëherë deficitet neurologjike dhe trajtimi bëhet më i lehtë e më i thjeshtë. Do me thënë, rezonanca neve në ofron aty për atë të shojmë se çka po ndodhë, ndërka që teja duhet bëhet disa kohë më pas, apo... Jo, kjo është vlenë vetëm për te infartet ose iskemit e trurit. Ndërsa për informacionet emergjente, thashe dhe maherë që është tomografia kompjuterizuar CT-ja që është bazë për të parë kockat, frakturat e kockave, të më thonë të traumat, hemoragji cerebrale, po ashtu edhe të trakti gastrointestinal, kryhet tomografia kompjuterizuar, po ashtu kemi edhe angiocetit e ndryshme, të cilët shohin damarët, arterit dhe venat, normalisht, kalueshmërin të kontrastit, shohim trombembolit pulmonare, po ashtu të aorta, aneurizmat dhe disekacionet e aortës, e ma gjanë. Po ashtu dhe në abdomen pelvik gjenë CT-ja e karancin e vetë, që na jep informacione shumë të shpejta. Ndërkaq përsa i përket rezonancës magnetike, a mund da të regoni për përdorimin e soj në përmjet sistemit me cilën ajo funksionon? Normalisht, e ceka dhe mare që rezonanca magnetike është më avancuara prej ekzaminimeve radiologjike, të cilën e ceka dhe aspektin e kokës i thash disa nga patologjit të cilët i detekton më së mire, po ashtu vazhdojmë në pjesën e qafës të cilët gjëndrat e pështymas ose për shembull te kolonat cervikale, torakale dhe lumbale vrejen të gjitha ndryshimet, për shembull hernie diskale, tumoret në medullën spinale, kështu që gjen është metodë diagnostike shumë e avancuar. Po ashtu mund të ceket për të rezonanca magnetike që mund të vrejmë edhe pjesën e abdomenit, si dhe pelvikut në aspektin urologjik dhe ginekologjik. Ndërkaq, doktoresh, po më intereson pak edhe se a lejon gjithë personat ju nështrohen këtyre dy ekzaminimeve të thema po të hy në këto pajisje, sepse a varet nga smundja?
normalisht është pyetje shumë e qelluar kjo, sepse shumë pacient nuk e kanë idenë se kush mund të kryejë këto ekzaminime. Tomografinë e kompjuterizuar CT-n mund ta kryejnë gjithë secili, nuk ka ndonjë pacient të cili nuk mund ta kryejë. Ndërsa rezonanca magnetike, tham që punon me val magnetike, disa nga pacient, disa grup të pacientëve nuk duhen të kryejnë këto. Siç janë ata që kanë implante të ndryshme në trup, metalike, të cilat janë implante si protezat, ashtu edhe pjesa e këtyre pacientave, ky grupi pacientave të cilët kanë pacemaker kardiak, po ashtu edhe pacientët që kanë implante kokleare nuk guxojnë të futen për shkak se i tërheq magneti, valët magnetike tërheqin pjesën metalike. Zakonisht duhen me qenë metalin kohët e fundit, 10 vitet ose 15 vitet e fundit, mjekët ortoped po përdorin disa nga materialet metalike që janë jo ferromagnetike, që nuk bëjnë tërheqen e metaleve, si që janë platinumi ose titaniumi, kështu që edhe ata mund të kryjnë këto ekzaminime. Dhe më thonë, kjo grup është i rizikuar të kryej ekzaminimet radiologike. Po çka duhet me cek se para prakish, para se të futin në rezonancë magnetike, para prakish në pyesin pacientin, a ka pas në intervenim, ose a ka ndonjë implant, ose diçka, pas taj, në bazë të anamnezës e ti, e fusëm në rezonanca magnetike. Rezonanca magnetike zakonisht gjatë nga 15 minuta deri një orë vazhdimëri prej sekuencave të cilët duhet kryhet dhe cilja zonë është e referuar nga mjeku specialist. Çka i bie kjo për sa i përket pra zonës? Do të thonë, a ka ndonjë zonë që kërkon ndoshta pak më shumë kohë apo varet edhe Po për shembull pjesa abdomen pelvikut zgjat më shumë sepse është edhe pjesa e kontrastit. Zakonisht rezonanca magnetike kërkohet me kontrast, është edhe që marrim një farë ilaçit që thirret përmes damarëve, nëpërmjet damarëve, edhe ne i shohim më qartë imazhet, e shohim përforcimin e kontrastit se sa si për shembull te tumoret, se sa është kontrastimi dhe si është në çfarë nivele. Ose edhe për shembull rezonanca e gjive që bëhet shpërndarja e kancerit gjire deri në çfarë stadi është. Ndërkaq, ju tha që nuk ka ndoshta rrezik nga këto dy pajisje, sepse neve jemi mësuar shumë shpesh dëgjojmë që valet e ndryshme mund të dëmtojnë qelizat, rezatimi. Cila është përgjigja juaj ka shi këtyre? Normalisht, tomografia kompjuterizuar CT-ja punon me rezatim jonizues, i cili është akumulues, mirë po avantajji i kësaj është sepse vjen deri te diagnostika, kur është në pyetje për shembull te urgjencat një pacient nuk shihet pjesa e rezatimit, po shihet që të shpëtohet një jetë. Ndërsa te rezonanca magnetike nuk janë vrejtur deri tani në organizatën botërore të shëndetësisë që ka efekte anësore rezonanca deri më tani që ka efekte anësore rezonanca magnetike. Në qofë se ju përmendët avantajët, në qofë se mund të themi cilat janë disa prej avantajëve dhe disavantajëve, cilat do t'i përzgjedhin këtë rast? Avantajë i tomografisë së kompjuterizuar apo CT-s është sepse është kozgjatja shkurt dhe informata vjen shumë më shpejt. Ndërsa te rezonanca magnetike është që duhet një kohë pak më e gjatë, nga 15 minuta mund të shkojë edhe një orë. Ju që si përshjet ja këtu është edhe rezonanca magnetike, është një ambient pak i mbyllur, disa nga pacient kanë problem tjetë i mbyllur kështo, të kanë fobi të ndryshme, përshjet edhe teknikja duke nxjerë pacientin këto në fazën e kure ka mbaru rezonanca magnetike. Kjo pjesë, dhe me thonë, e rezonancës magnetike zgjatë prej 15 minuta deri një orë që e ceka, dhe zakonisht duhet të bashkëpunoj edhe pacienti me teknikën vazhdimisht. A ka raste ku refuzojnë të nënshtrohen këti ekzaminime? Normalisht mund këtë, thash, ata që janë fobik prej hapsirave të mbyllura, edhe nuk mund të rezistojnë edhe zhurmën që e ka rezonanca, mirë po me kufjet i vëjmë të vesh dhe ka një muzikë të cilën mund të bëhet pak më e letë edhe për pacientin. Qëfar e prani unë ato raste, doktoresh? Kur momentin që refuzojnë dhe ndoshta e keni të detyrueshme që ju ta kryeni atë për të kuptuar se çka ka? Normalisht edhe të fëmijët për shembull, fëmijët e vegjël, jipet edhe sedacion, të cilën e vojnë në gjumë anestezionat, edhe anesteziologët të cilët më vone i krym të gjithë sekuencat adekuate, mund të bëtë edhe me sedacion. Do me thënë, këto metoda, këto pajisje përdorën edhe për fëmijë? Po, normalisht po. Do me thënë, ashtë e dëmshme të përdorën edhe fëmijët dhe foshtjat, a rekomandohet, apo thjesht është si të çdo organizëm tjetër edhe më i zhvilluar. Normalisht e rezonanca magnetike nuk është pa deri tani që ka ndonjë efekt anësor.
mund të përdoret. Në rregull, me qenë se po besoj që nuk kemi pyetje tjera për sa i përket kësaj teme, e qartësuat mjaftë mirë përdorimin e pajisjeve të tilla. Unë ju falenderoj që ishit sot këtu me mua në rubrikën Shneta këtu në emisionin Gjese. Faleminderit shumë, mersi mjaftë.